thoshte që planet për një bebi janë të afërta. 2026 ndoshta do të cieli lajme të kësaj natyre. Si janë? Nuk e di, se tani është apo nuk keni planifikuar asgjë? Jo, nuk është se nuk kemi planifikuar, por është një gjë që nuk ka ndodhur dhe kur tjetë. Po pra, e kam fjalën, nuk është se po e ja keni lënë kohës edhe momentit kur të vi. Po patjetër, sepse gjërat duhet vinë naturalisht kur e kanë kohën e vet. Ti do doje vajzë, djalë, ke ndonjë preferencë? Kam preferenca, mjafton të jenë shëndetshëm si vajzë, si djalë, e rëndësishme është kenë shëndet edhe të vinë formë shëndetshme naturale, sepse me këto kohë, me thënë të drejtën, është bërë shumë e vështirë dhe ça nuk po dëgjojmë. Kështu që shëndeti është kryesorja. Shëndeti është i pari dhe jo vetëm në këtë rast, por në përgjithësi në fakt, po, tani ka ardhur një kohë që edhe kur urojmë njëri tjetrin, shëndet themi, se të tjera të gjitha kalojnë, edhe jeta këtë të mëson, ëh, eksperjenca e jetës që gjithmonë edhe pas ju del gjithmonë dielli, çfarë do që të ndodh. Po shëndeti është i pari. Jo vetëm ajo gjë, domethënë, shëndeti e di pse, sepse sa më shumë rritesh se kur je më i vogël, në të 20-tat e ke gjithmonë iden kur do bëj qef, kush do jenë arritjet e mia. Por jeta është shumë e shkurtër dhe për sa kohë ke mirë njerëzit që do dhe je mirë vet nga ana shëndetësore, të gjitha pjesat, sepse sigurisht njerëzit do thonë po dhe pjesa ekonomike, po edhe kjo po patjetër, po kjo është kryesore dhe domethënë duhet të ndihesh me fat kur zgjohesh çdo mëngjes dhe je vetë mirë dhe ke njerëz që do mirë. Pastaj gjithë gjërat e tjera rregullohen. Ashtu është. Armina, unë të falenderoj shumë falenderoj ishte sot me ne. Falenderoj. Por po që më do kishim dashur që ndroni më gjatë, me thënë të drejtën, edhe i kaluam pak me shpejtësi gjitha materialet, po ishte çështje e kohës televizive, të cilën në fakt nuk e kemi dhaj shumë në dorë. Unë të falenderoj shumë që ishte sot këtu. Falenderoj. Më të mira suksese, suksese në brandin tënd që tashmë ke krijuar, edhe në gjithë angazhimet e tua profesionale edhe ato personale. Kënaqësi që të pata në studio. Faleminderit. Faleminderit.